Salamu alaikum. Me këtë përshëndetje tradicionale islame u fut në gjykatore. Këtu imami i shumë përfolur, Shefqet Krasniqi, do të dëgjoj verdiktin e gjykatës themelore të Prishtinës në raport me një akt akuzë të prokurorisë speciale që i vënë në barë vepra të rënda ati. Ai po akuzohet se ka bërë shtytje në kryerje të veprës penale terroriste, nxitje të urrejtjes e shmangjen gatatimi, krejt këto në periudhën kohore 2013-2014. Por aktgjykimi doli në favor të ti. Ja akuzuari lirohet nga akuza për tre vepra penale. Gjyqtari Beqir Kalludra tha se prokuroria nuk argumentoi akuzat ndaj Krasniqit derisa dëshmitarët ishin të pabesueshëm. Ne kemi dëgjuar njëri. Deklarata e tij na ka qenë gjashtëdhjetë kundërfaqe që nga fillimi deri në fund. Për të ardhur në përfundim, që para trupi gjykues ka deklaruar se nuk e ka shtyr askush zonën e tij Ilirin që të shkojë në Siri. Ky trup gjykues besimin nuk ja fali as deklaratës së nënës së Bleri Mhetës që në vitin 2014 kishte kryer një sulm vetvrasës në Irak duke lënë të vrarë rreth 50 persona. Në këtë çështje gjykata gjeti shumë kundërthënie. Ai nuk ka shkuar në këtu, ai ka shkuar në ndihmë vezë musliman. Sa vije komplet tërësisht ndesh me gjitha ato thënjet e saj paraprake se ka qenë kush ka qenë nxitur se shtetës për të shkuar atje. Kështu Krasniqi u la i lirë, fakt ky që i gëzoi edhe disa të pranishëm në gjykatore. Pak fjalë për këtë rast tha dhe avokati i Krasniqit. Akuzat ishin të pabazat, pa mbështetshme dhe pa prova mbështetëse. Vetë Shefqet Krasniqi tha se i priste këtë vendim. Do të tregu se në këtë pallat të drejtësisë ka drejtësi. Ky dyshon se akuza ishte e qëllimshme. Këtu kanë qenë tendenca politike mbase dikujt i kanë konvenu, se dhe që tjetë ka qenë një show. Shefqet Krasniqi deri në arrestim ishte imam i xhamisë së madhe në Prishtinë dhe konsiderohet si hoxha më i popularizuar në Kosovë falë ligjëratave e komunikimit me besimtarët. Ai ishte prangosur në shtator të vitit 2014 në një operacion të njësive speciale të policisë. Për pak kohë kishte qëndruar në paraburgim e më pas është mbrojtur në liri.